Në Shqipëri, dy deputetët Tom Doshi dhe Mark Froku, të arrestuar një ditë më parë, u morën sot në pyetje nga prokurorët, ndërsa avokatët e tyre presin seancën e gjykatës së lartë për të kundërshtuar masën ekstreme të ndërmarrë ndaj dy anëtarëve të parlamentit. Avokatët mbrojtëse konsiderojnë të jashtëligjshëm arrestimin e tyre. Nga ana e saj, ambasada amerikane në Tiranë përmes një deklarate ripërsëriti thirrjen që prokuroria dhe institucionet gjyqësore të sigurojnë një proces të rregullt. Arman Mero njofton nga Tirana. Kur kanë kaluar 24 orë nga ndalimi i dy deputetëve, Tom Doshi dhe Mark Froku, ende nuk ka asnjë njoftim se kur gjykata e lartë do të shprehet për masën e sigurisë ndaj tyre. Avokatët e deputetit Doshi kërkuan sot nga gjykata lirimin e menjëhershëm të tij pa pritur afatin 48 orësh që parashikon ligji, pasi sipas avokatit Vladimir Meçi, arrestimi është i paligjshëm. Prokurori ka tejkaluar kompetencat e tij duke abuzuar me vendimin numër 39 të parlamentit. Prokurorët e poshtu dhe avokatët e të dy deputetëve që ndruan sot gjatë në mjediset e drejtorisë përgjithshme të policisë në Tiranë, ku zoti Doshi dhe Froku ju nënshtruan marrës në pyetje. Që një moment, por... procedural për pyetjen e të ndaluarit, kaq të tjerat, do ballafaqohemi në gjykatë. Jeni njohur me prova apo fakte të reja? Nuk jemi njohur akoma me provat, do të njihemi më pas në gjykatë. Edhe avokatët e deputetit Froku janë në pritje të marrjes së akteve dhe provave. Ndalimi do konsiderohet jashtëligjshëm pasi nuk ka ndalim për vepra penale që parashikon ligji nga gjobë deri në një vit. Ne kemi thënë dhe dje gjatë gjithë ditës që kemi qenë në kontakt me ju. Aktualisht nga ana e prokurorisë do na vjen në dispozicion të gjitha aktet dhe pavarësisht se edhe sot jemi pyetur në cilësinë e personit ndaj cilit zhvillohet hetimi për një akuzë për cilën juridikisht dhe teorikisht nuk mundet të ngrihet në fazën e hetimit paraprake deklarim të rrem dëm para prokurorit. Një akuzë e tillë e fiton të drejtën e konsumimit vetëm kur çështja penale shkon në gjyq. Në urdhrin e ndalimit për deputetin Froku, prokuroria përmendte edhe një proces gjyqësor që deputeti ka sipas saj në Belgjiku dyshohet për një vrasje, por avokatët thanë se nuk ka asnjë dokumentacion për këtë çështje. Nga Ministria e Drejtësisë apo nga autoritete belge ose të UE nuk ka asnjë akt në drejtim ose kundra klientit tim. Pra, ne jemi juristë dhe flasim me provën. Në qoftë se ka ndonjë provë, nuk mund të ndalohesh për një vepër penale për cilën ligji parashikon deri në një vit burg. Në qoftë se do të kishim njohje të vendimit tuaj ose në arrest ndërkombëtar, do të kishim masa sigurimi tjetër që ka një pozitë procedurale tjetër, por jo në këtë tjetër. Dy deputetët u ndaluan pas ditën e djeshme, vetëm pak orë pasi parlamenti votoi në favor të kërkesës së paraqitur më parë nga prokuroria. Kë fundit veproi me shpejtësi duke zgjedhur të mos priste të kërkonte autorizimin për arrestim nga gjykata, por duke vepruar përmes një urdhër ndalimi. Për zhvillimet rreth kësaj çështje pati një deklaratë sot pas ditëve nga ambasada amerikane në përgjigje të interesimit të mediave në Tiranë. Ambasada e Shteteve të Bashkuara ritheksion deklaratën e saj të mëparshme, e cila bën thirrje që prokuroria dhe institucionet gjyqësore të përmbushin përgjegjësitë e tyre për të zbatuar ligjin dhe për të siguruar një proces të rregullt, saktëson njoftimi, duke shtuar se ambasada vazhdon të nxisë të gjithë partitë politike në Shqipëri të largojnë individet e përfshirë në veprimtari kriminale apo korruptive, si dhe mbështet përpjekjet e kuvendit për të hartuar legjislacionin në përputhje me rezolutën e 24 dhjetorit të kaluar, ku palët rënë dakord për të nisur procesin e dekriminalizimit. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.